făcut de rătire. U hap mikrofoni. E para, një gjë mirë kur Zoti Majko foli për certifikatat e pronësisë për zonën veriore. Më duket se këto kohë të fundit e paska marrë seriozisht në zonën ku është i deleguar. Unë para një vitit, për në këtë sallë parlamentit, kam thanë që pse zvarritet e nuk zbatohet ligji për dhanën e certifikatave të pronësisë për zonat veriore. Edhe në mundësisht, kam përmend në të veçantë malësinë e male disa herë rallazi, kur në një ko nuk ka asë edhe një loj konflikti te asë edhe një qytetar. Po ta shi qa po përsërisi atë që kërkoj Zoti Majko, po nuk është qështje procedurës kjo, jo, do jë ndërpres fjallën, nuk mund vëzhdojmë këshu, jo. Nuk është qështje procedurës, lezonin e një 29, kur meret fjallën. Po mirë, dakord, fjallë, Zoti Dogjani, po nuk, o zotri, nuk folët për procedurë, ju përsëritët atë që tha Zoti Majko. O zotri Likaj, dy fjali përfundonin. Sigurisht. Ministri i Drejtësisë, si ashtu mrapa, para një vitit, kur unë kam ngritë këtë problem, realisht e mori fjallën edhe mbështeti. Në mënyrë të mënjëhershme, jam i gatshëm të vëm dispozicion bashkë me pushtetin lokal, me gjitha strukturat, që kjo gjë të zbatohet sa më parë. Pse zvarritet kjo gjë, zoti ministër? Vetëm këtë pyetje kam për ty. Faleminderit. Zoti Dogjani. Faleminderit, zoja kryetare. Kur dikush del nga procedura dhe i lejohet fjala, duhet i lejohet edhe të tjerëve, se edhe Zoti Majko kur foli për tokat kukës ishte jashtë procedurës. Megjithatë, unë do të nisi për amnistinë. Mendoj që amnistia është e vonuar, duhet ishte bërë më para, dhe më vjen shumë keq kur shoh disa kolegë deputet, të cilët ose nuk e kanë lexuar ose gënjen hapur për sa i përket disa kriterëve apo përjashtimeve që janë bërë tek amnistia. Personalisht nuk i kuptoj se si mund të gënjen kaq hapur, se edhe në një farë mënyrë mund ta bëjnë pak me diplomaci, po jo të thuhet tu që do të përjashtohen të gjitha ato që janë në ndjeke apo janë gjykuar nga GJKK-ja. Në lidhje me rezolutën që kërkoi Zoti Shehu, unë do të kërkoja që të futej në seancë në kalendarin e qoftë për këtë seancë apo për një seancë tjetër, sepse është krejt normale që ne shqiptarët ta dënojmë genocidin sërb, dhe Zoti Majko që ka qenë rastësisht në atë kohë kryeministër e di mirë, pavarësisht se i ka ngelë si vlerë, po them që ka qenë në luftë Kosova me Serbinë dhe vendet anëtare të NATO-s që çliruan Kosovën, sot do të ishte ai pari që ta kërkonte një rezolutë dhe të ishte ta mbështeste rezolutën për dënimin e genocidit sërb. Për sa i përket tokave në Kukës, më vjen shumë keq se keni që 11 vite në pushtet dhe sot po kërkoka një ligj për ti dhanë certifikatën e pronësive kuksianve. Po duhet, ligji është, po duhen letësuar procedurat. Dhe në drejtën zakonore, pyetej komshia përsa i përket certifikatës kur ndashin tokat, jo mos sot dhe me ligj. Pra nuk mund të preshtohet komshia, sepse nuk jemi në kohën e diktaturës që t'ju asekustrojmë tokat aty në t'japim ku t'dujmë ne. Jo, ligji është, por amo duhet të letësohen procedurat nga pushteti vendor dhe t'u jepet, sepse keni 11 vite në pushtet dhe kuksianët i keni lanë pa një cop letër. Ato tokat i kanë që i kanë marë si pas tokave të babëllarve tyre, po thjesht duhet t'i hedhin letër. Faleminderit. Fjala për zonjën Elisa Spiropali dhe ju lutem të kalojmë në çështjet e rendit ditës. Jo, mbas zonjës Elisa do kalojmë në çështjet e rendit ditës. Të nderuar kolegë,